Përshëndetje gjithë dhe mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Sezi. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Sezi, Eleni, Zylfo. Mirë se u rikthyet te kanali jon. Atëre, ku jemi? Te kuzhina jonë. Këto do bëhet kuzhina tani. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Shikoni, kemi vendosur këtë. Kartongjesin, shikoni sa punime kam bërë. Jo krejt. Po, sepse këto do vetë dera, e atëre këto do i bëjmë pastaj. Kam bërë edhe stukimin. Hajni, atëherë, kjo do jetë kuzhina që tani, kur do vjen dritaret, pastaj do marrë kartongjesin dhe pastaj do bëjmë pllakat që si që kemi pas tonë, pllakat janë këtu nga 2 muaj. Più o meno. Po, 2 muaj e gjysë. Pastaj, hajni këtu, pastaj, këtu do kemi studion tonë, ku do bëjmë detyrat dhe do editojmë videot. Shikoni, kartongjesin. Aty do kemi air kondicionata, si më shikoni, do janë tre më duket vija, tre. Dy. Edhe Dy. pastaj këto kemi këto mami do bëjë këtë ite. Këto do hyjnë gocat, ma jam ato. Edhe këtu kemi bërë kartongjesin. Ma këto kemi blejt të derën tjetër. Po, këtu të nxjerrë dera blindata, sepse është gjithmonë nga oborri jashta. Këto do kemi derat që Do jenë skorrevole. Edhe këto do e kemi kështu. Pastaj shkojmë tek salla. A, po një gjë që nuk ju kemi thonë, i shiko, no, ju kemi thonë ndoshta. Shikoni ata telat e kuqja. Tek ata telat e kuqja do kemi tipo kasa, ku do kemi muzikën, e mund ta kolegojmë me televizorin ose me telefonin. Edhe mund të bëjmë muzikën, do e kemi Edhe kemi impiantin e muzikës sotto sfondo për gjithmonë në shtëpi. Sotto fondo. Mbas një gjysore. Bea, outfit of the day. O Bea, Bea, Bea. Ku po shkon? Gjiru tëndë. Tek lodrat. Shikoni sa e bukur kjo trikja. Life is better blonde. Bea. Atëre, po marrim një nga këto. Tregoj çfarë kemi marrë. Po marrim këtë makinën. Sepse do e bëj tem Spider-Man edhe Bënte edhe më pak me thënë drejtën, 10 euro. Vërtet, sepse Madonna këto kushtojnë 50 euro. Çdo kemi, çdo javë për zotin. Quindi po marrim këtë, Edhe se sa është i monton. bukur. Po. Mirë, kaq. Fa vedere Bea, tregoje shese. Tadan! Si e ka emrin shoku? Nuk do e thë. Okej, Beatrice nuk do me thon. Dai Bea, andiamo da Zara, vieni amore. Edhe çudi, po s'kemi blejt asgjë, edhe kemi marrë gjëra, po nuk më pëlqentin fare si më rishin gjinse, sepse nuk di, më rishin keqe. As Beatrice s'mori gjë, as mami, as Eleni, as Sushi. Qa po hanu Bea? Qa do hash? Come si chiama questo? Sushi. Mami, volete i gamberetti? Si, mi prendi në... Due. Janë të mira, edhe tre. Tre? Si. Se janë të mira ato. Allora, guardate ciò che. Amo Amo preso anche per te. Cioè, aspetta, guarda. Mamma, li vuoi quei soldi? Po? Non so, sono questi, sì. Një me. Atëherë mora këto, poi ho preso kam marrë këto dy con la panna, pastaj kam marrë More këto këtu. Quali questi? Eh. Poi kam marrë këto, këto kam marrë, questi per Beatrice, Okej, more dy. Edhe këto Tiger, Po. Black Habitat. Merr dy. këto i mora. Merr dy. Tiger pure. Di cosa? Nga këto edhe nga ato që do ndeja. Con la, një me, aspetta, Ah, një me ok. avocado dhe një pa avocado. Yes. Okej. Pastaj, si Tiger. Pastaj mora një kështu, doni prap? No, va bene così. Tiger. Mora një kështu, Ok. marr dy o një. Dy pa piccante. Janë tete, Ah, allora një. një. Poi massimo mund të marrin prap. Pura Golden Glory. E poi kam marrë, vabbè, prendiamo questi intanto. Ah, domani. Okej, konfermato. Për Bean mos merrni sushi fare. Bea nuk do haj sushi, se është e vogël. Edhe nuk pagun. Ma stai scherzando? Meraviglia della mamma. Atëre, tani do i tregoj dritaret, sepse dje i kam vendosur gjitha, por kam mbaruar pak vonë edhe pastaj kemi dalë me mamin edhe me Beatricen tek Luna Park përsëri. Edhe nuk ju kam treguar. Tani, shikoni, atëre këtu janë dritaret që do vjen tek balkonat sipër, do më thonë tek salla, kuzhina edhe dhoma babit edhe mamit. Sot koha është shumë e keqe, do më thonë kam veshur edhe tuta sepse është pak ftohtë. Atëre, shikoni çfarë mrekullie. Kjo është dritarja tek kuzhina, sepse siç e dini, ato që na kanë ndjekur. Atëre, këtu do vi kuzhina, aty frigoriferi, furra, krejt gjërat. Edhe aty do kemi një tavolinë ku mund bëjmë torta, çfarë dëshirojmë ne. Edhe aty dritaren. Pastaj këtu kemi dritaren më e madhe, se është super super e bukur. Edhe këtu kush na ndjek nga shumë e din që oborri do të mbyllet sigurisht, sepse pastaj duket krejt kuzhina, dukemi ne që bëjmë gjërat e tona edhe rob që kalojnë. Shikoni sa bukur. Tani do ju tregoj edhe nga jashta. Tada! Do vi edhe dera jon aty, se do jetë e bardhë. Edhe dritara tjetër aty. Tani, hym sepse po bjen shi. Tani, kemi krejt dritaret njëjten, tek studio kemi dritaren, edhe tek studio e mamit kemi dritaren e tretë, tadan. Edhe këtu do vi dera, nuk do rri kështu, do bëhet një derë, besoj si që do e bëjmë edhe aty tek hyrja, më duket. Këtu do kemi dera scorrevole, këtu edhe aty. Këtu do e lejmë haptë, këtu do kemi sallën tane, edhe këtu kemi dritaren, aty. Pastaj këtu do kemi derën e hyrjes, do jetë e bardhë. Edhe këtu kemi dritaren si që kemi atje në kuzhinë. Dritaren tjetër. Tani, një mbi. A edhe këtu mund të hapim kështu, si që kemi pas tek shtëpia proprio vjetër, që ju nuk keni shikuar asnjëherë. Aty pastaj, aty kemi taparelet, që taparelet do i vej elektriqe, do i vejmë pastaj që do vi elektricisti, sepse e kemi bërë me pulsante, do me thonë që duhet drita. Tek banjo edhe këtu do kemi një derë scorrevole, shikoni. Derën këtu e kemi bërë ndryshme, sigurisht, do me thonë që nuk shikohet as jashta edhe as mbrenda. Shikoni. Tadan. Edhe pastaj do ju tregojmë dritaren e madhe që do vi aty, shikoni, që do vi nga këto poshtë, do me thonë fillon këto, edhe do hiki deri atje sipër tek shkalla, do me thonë, do heqim krejt ata gjëra, do bëhet një gjë super super e bukur, krejt xham, do me thonë, dhe tani do ja tregoj një minutë. Atëherë, kjo është dritare që do vi tek dhoma ime edhe Elenit për momentin. Ajo është dritarja e madhe që do hiki aty. Këto janë krejt dritare të vjetra që do hikin. Po ky që është? A, janë kasonetat për taparelen, këto janë lodrat e Beatrice, shikoni çfarë ka bërë. Edhe krejt këto, tani nuk është druri, nuk më vjen në mendje, po krejt kjo do heqet edhe do bëhet krejt xham, mezi po presim. Edhe asgjë, neve tu shifemi tek video e radhës, bëni një subscribe, pse jo edhe një like. Shkoni na bëni follow në Instagram edhe në TikTok, ju lejmë linkun poshtë tek info boxi. Stacy ju puth edhe Eleni ime ju puth. Ju duam shumë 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 shumë. Mua, paçim!